Një nga sitet më atraktive turistike si që është Kalaja Rozafa Shkodrës të vit është thuj se bushatisur, të vetmi turist që takuam janë një çift nga Kroacia. Hrvatska, Albanija, Crna Gora, nema problem. Unë vi në Shkodër shpesh dhe këtu më pëlqen çdo gjë, ndërsa qytetet që më së shumti më pëlqejnë në Shqipëri janë Shkodër dhe Berati. Në Shkodër më pëlqen natyra dhe çdo gjë rreth saj, është një vend fantastik. Në Kala më pëlqen çdo gjë. Kjo është një situatë e vështirë, ndërsa për turistin nga Kroacia është e lehtë të hyjnë dhe të dalin nga vendi ynë, si shkak edhe i pandemisë së COVID-19. Ndërsa për përgjecin e muzeut të Kalas Rozafa në Çimlika, situata është e vështirë, pasi ka mbi 90% më pak vizitorë se sa një vit më parë. Vizitueshmëria muzeu ka hap me 18 muaj, edhe vazhdon punën e vet pa ndërprerje, por vizitueshmëria është shumë e vogël. 90% ka rënë që në krasim. Moshta më pak se 10% e asaj vjeçme. Një vit më parë në këtë kështjellë ndër më të mëdhat në Evropë dhe më e madhja në Ballkan është shënuar një numër rekord vizitorësh, prej 95.000 të tillë, ndërsa këtë vit situata është shumë e vështirë, pasi janë të pakta ata vizitorë që vizitojnë kështjellën dhe që duan të mësojnë për historinë e saj.